Jo se është i pamposhtër Edi Rama, ka treguar që s'ka patur, nuk ka qenë Davidi. Goliathi aty është, po Davidi s'është. Kërkohet një individ i cili ta marrë përsipër gjithë këtë mlef, këtë urrëtie. Unë nuk miqet nga mendja që Rama fitoi edhe nga urrëtia që kishin për Ramën. Si fitoi? Po, fiton, se tha përveç se është paradoksale. Jo, nuk është fare paradoksale. Nuk do japim Berishës, ta japim ty që të thash qafën. Vërtet? Po tjetër. Zullumi duke u trash putet, nuk putet zullumi duke u holluar. Nizës mendoj se e kanë menduar kaq thellë, po. Ora nuk e kanë menduar, po një far urrëtie për klikën e vjetër është kjo. Unë ose të pyes, a ka një emër që ka dalë në skenë tani më? Dhe që ti mund ta piketosh si liderin e ardhshëm të opozitës dhe që mund ta marrë këtë rol që ti i ngarkon deri diku. Dëgjoj, lideri i opozitës nuk duhet me qenë në përbindës i madh. Se ne jemi mësu tani që këto liderit e mëdhej janë to përbindëshat, këto që nuk thënë. Kemi ca kritere, për shkak të jetë pa karizmatik, se është një armë mirë e liderit. Unë mendoj se më mirë se Berisha janë gjithë aty. Natyrisht përveç Tritan Sheut, po më mirë se Berisha janë të gjithë. Edhe përveç këtyre figurave butaforike pastaj që janë kthyer në meme gjithandej. Por pavarësisht mungesës së eksperiencës të një kulture politike, Ilir Ali Mehmeti, Tabaku, to janë figura që normalisht mund ta marrin përsipër ringritjen e një partie. Dhe kjo parti nuk mund të bëhet me mjedhin e vjetër. Kjo parti duhet të hapet. Duhet të hapet ndaj vlerave, duhet të hapet ndaj inteligjencës, duhet të hapet ndaj njerëzve të ditur, duhet të hapet. Më thuaj njëri nga ata, cili nga ata merr vesh doktrinat politike nga ato që kishin listë mbytur. Tani, këto orë që pas marrjes vesh të fitores madhe të Edi Ramës, Partisë Socialiste, të gjithë kanë nisur të gjejnë, po themi fajtorët, më thonë za ndoshta. Dhe ka nga ata që ja vën fajin edhe popullit. Edhe pyeta dje këtu zotin Hasimja dhe më tha, është e vërtet, tha, sepse unë tha kam studiuar doktoraturën në Paris dhe psikologjia e votuesit shqiptar tha nuk më rezulton në asnjë literaturë klasike që unë kam kaluar në përduar siç funksionon në të gjithë botën. Psikologjia e votuesit. Pra jemi atipik. Qëndron kjo në një perceptim kështu? Unë nuk jam jo t'i hym kaq thellë, po psikolog dhe s'kam studiuar për psikologji, por në politik, në momentin kur thua që faji është i popullit, hap rrugë. Populli s'ka kur faj dhe unë mendoj që populli voton gjithmonë mirë. Edhe tek ne ka votuar gjithmonë mirë. Por nuk do të harrojmë një gjë që ka pas raste që populli ta kallon votën totalisht. Edhe 1996 kështu ndodhi. Pavarësisht se akuzat e mëdha kishte për vjedhje votash etj dihet, po i mori gjitha Berisha. Bile ka marrë më shumë se Rama tani. 6 deputet ka pas. Diçka 6-18 bashkë me ato forcat të tjera opozitare kishte. Vogla ishte. Vogla. Por mbasi viti ndolli ajo që ndolli. Kështu që e konsideroj këtë fitore si fitore të Piros. Do vi dita që është e afërt? Them se po. Pra ti thua ky mandat i katërt nuk shkon deri në fund siç edhe ky se ka marrë me shkudin në fund. Pse? Ky kërkon që bëhet president tani. Do iki ku të dua unë. Ky thot jo, do iki, po do shkoj president. Do ndryshoj kushtetutën? Kushtetutën, se për çaj i kërkon ky gjithë.
gjëra. Tha që ja ku i keni kryeministrit, e keni femër, etj. Pra dhe me thënë, ky në mendjen e vetë është përgatitur që po nuk do ta përfundoj këtë mandat, po ka objektivin për Europën. Jo, ka objektivin për presidentin, ai do presidenciale. Nuk do japi shqiptarëve një pasaportën e Europës që i ka premtuar në fushat? Po me vërtetë e keti, po ç'pun ka ky me pasaportën e Evropës? Unë ka ky me pasaportën e Evropës. Premtim për atë. E para një herë ne nuk e dim deri në 2029 na do jetë Evropa jo. Ne flasim kështu. Jo mirë, ne e dim, po them që po ky këtë premton. Ky domethënë nuk përfundon mandati. E ka thënë disa herë që unë 2 vite do e ka thënë natyrisht në Z. Po gjëra që thuhet në Z në Shqipëri funksionojnë mirë. Se nëse ta them unë në Z një gjë, ky di mirë gjërat. Edhe ky kështu në Z i ka thënë. Jo kryeministria kush do jetë një grua, madje janë projektuar edhe emra dhe gjëra. Domethënë do bëhet president brenda këtij mandati, edhe kryeministri dhe president. Idenë kështu e ka. Tash a do bëhet, as do bëhet, është çështje tjetër. Se ka disa se kush e pengon pas pengon këtij rezultati. Po e pengon se në botë ka forca të konsiderueshme që po luftojnë kundër autoritarizmit. Edhe në Turqi njëjta gjë është. Edhe po është ngrit gjithë bota kundër Putini. Më shngrit po. Ç'se po ndodh gjë faktikisht po. Nëse, pa presim. Okej, domethënë ti nuk sheh një mandat normal. Po nuk mund të jetë normal mandati. Një shumicë e cilësuar asnjëherë nuk është normale. Tani, do dhe 2 vota të marrin shumicën e cilësuar, ka nevojë për 2. Po, di ka. Merkeli që ishte në figurat më të njohura të politikës së Europës. Kohët vona, edhe asnjëherë nuk ka pas shumicë. Ka që bashkëqeverisur. Po mirë, se nuk e di, a ke vënë ti këtë orë që është konfirmuar në pushtet Rama kaq bindshëm? S'ka pasur ndonjë reagim. Pra, sikur s'ka bërë përshtypje. Janë mësuar njerëzit, e kanë marrë të mirëqenë, e kanë pritur. S'ka ndonjë gjë që të paralajmëroj këto që ndoshta ti po thua. Po se nuk ishte një që ta merrte përsipër dhe ta organizonte gjithë këtë negativitet që ka Rama. Mos harro që njerëzit janë gjithë pa kënaqur. Po janë pa kënaqur edhe ata që kanë dhënë votën. Po se kjo është histori tjetër, se ai konfirmohet me shumicë të cilësuar në mandatin e 4 dhe ti thua që e kanë votuar të pakënaqurit tani po bëhet shumë lëmsh kjo gjëja që bëhet për logjik. Po Rama nuk e duan as partinë vetë, po ja kanë bojkotonin, mund t'ja jepin votën të rinjve. Ore Berisha pra ishte Berisha. Po të mos ishte Berisha nuk do ishte ashtu. Po shikoja në 2021-shin që në fundit 2021 ishte pak më ndryshe. Mirë se ishin gjithë bashkuar. Si gjithkush. Në radhët e opozitës të? Jo, si ishin bashkuar. Po gjithë ishin bashkuar. Kohën kur ishte Lulzim Basha në humbjen e fundit, po në 2021-shin morën maksimumin e votave. Po bashkuar, aq sa ishin se po bashkuar si ishin ata me këtë ligj ishin, me këtë kod. Jo, me këtë kod patjetër. Tani ishin bashkuar. Se kishin Ilir Metën brenda, kishte gjithë ti doje të shkoje në Elbasan dhe të fitonte Sali Berisha me Agjinaston. Po si mundet? Që është emblema korrupsionit në Shqipëri. Si mundet? Pra, dhe me thonë ne, të heqim këtë, si e kështë këtë djali që ishte i PS-s, heqim këtë të korruptumin në kryetarin e bashkisë, edhe të vendosim Agjinast. I rikthejmë Agjinast. Maznikun thuat? Po pra. Se edhe ky ka elemente korrupsioni që janë përfolur etj. Po këtë do kthejmë? Agjinaston. Tunelin. Po mirë, çfarë do të thot pyetja e fundit është kjo? Çfarë do të thot për Shqipërinë që Partia Socialisteve Edi Rama fitojnë mandatin e 4 me këtë rezultat? Për shqiptarët, për Shqipërinë, çfarë do të thot kjo? Për Shqipërinë është demokratur. Rrezik i madh që të kthehemi në një sistem kuturu.
mungesë demokracie totale, mungesë konkurrence, mungesë qarkullimi elitash, dhe politikisht nuk ka më keq. Okay. Nga pikpamjet e tjera pastaj do t'i shohim gjërat. Turizmi a do rritet a do ulet e këto? Po turizmi duke u rritur ka ardhur. Pse do ulet tani që dhe se prapë, prandaj po them që nuk ka lidhje kjo, por gjithmonë domethënë edhe diktaturat kanë qenë të forta financiarisht. Hitleri ka ndërtu e guru ato autostradat e Gjermanisë. Edhe ky mund të thotë që kanë kaq të ardhura, kanë bë kaq, po që të vish dhe premtosh që në vitin 2030 do rris pensionet është merr. Tani më thash pyetja e fundit, po ka dhe një të fundit, sepse ne anashkaluam. Diaspora, vota e diasporës vazhdon të numërohet. Çfarë prisje? Çfarë pe? Para njëherë diasporës asnjëri nga këto nuk është drejtuar në mënyrë sinqert.